se bojmë Shqipni në krejt miqë. Se ka dhe zi që akum putë kalash, se së bababau, urzu. Rugova, kjo krahinë e vogël e bëmëve të mëdha, edhe në luftën e fundit shlirimtare e lau me gjakun e bive të vetë më të mirë, hisën e vetë të borgjit në e dheut. Burrat më të zotë të Rugovës në gjitha periudat historike që nga kryengritje e Kelmendit e Këndej, ishin aty ku i thriste atë dheu. Dhe u bën shembull i shkëlqyeshëm i treguarit se përmasat atë dheut nuk janë vetëm gjeografike, por janë dimensionet të dashurisë ndaj ti dhe gatishmërisë për të flijuar për të. Këta dëshmorë, si të gjithë dëshmorët e kombit, patën para tyre figurat ndritura historike, Zhuj Selmanin, Ker Sadrin, Kadri Bajrin, Sali Jahën, Ademi Sufin, Qel Shabanin, Jashar Haxhen e shumë të tjerë, burrat të shquar për vepra heroike kushtuara dheut. Për këta dëshmorë, fillimi luftës nuk u shënua vetëm ditën kur e veshën uniformën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe rrokën pushkën e saj çlirimtare, por shumë më herët, në përrënjë të gjakut vetë, që për secilin prej tyre u bë moto e mosdurushmërisë armikut në cilën do periudhë deri në rënjën e tyre heroike. Në vetdijen e tyre për liri, në vendosmërinë e tyre për të kryengritur ndaj dhunuesit të dinjitetit njerëzor e pushtuesit të dheut, asgjë nuk është rastit. Prandaj nuk janë të rastit të rrugëtimet e tyre ka sakrifica për çështjen madhore lirin tonë të shumëpritur. Zgjerimi i luftimeve nga Drenica në Glogjan masovizoi ushtrinë çlirimtare të Kosovës në tërë rrafshin e Dugagjinit. Veprimtar, më herët të organizuar, burra të gatshëm për sakrificë, student, dje me vajza të reja, nuk hezitonin t'i bashkangjiteshin luftës. Vajza shteu! Thank you.
shiqit. E poshtërisht pas epopeje arabe u krijoi nevoja për një angazhim më të fuqishëm në organizimin e ushtrisë shqiptare në Kosovë. Pas epopeje së 24 masit në Gojan, u vum pa një sfidë shumë të madhe. Organizimi ushtarak në Kosovë nuk kishte në nivel për të kontrolluar të territorin. Por megjithatë, për shkaqe politike dhe ushtarake vendosen që të shpallin zonë të kontrolluar nga ushtria qendrore e Kosovës. Për shkaqe ushtarake, se mendonin se forca serbe do të tërheqeshin nga betejat në Drinizë dhe Gazin dhe të angazhohen në rrëthimin e rrugëves. Çka do ndodhë në shtator të këtij viti, për shkaqe politike, për të dëshmuar se ushtria qendrore e Kosovës është e organizuar dhe e komanduar nga një qendër dhe i tërë populli është në përkrahje të saj. Në nëntorin e vitit 1997, Selmani së bashku me vllahën e tij Salihin më informuan se në për territorin e Rugovës po formoheshin celulat e para të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Ku edhe më inkuadrojnë në ushtrinë shtrimtare të Kosovës. Aty kemi vepruar në ilegalitet fillimisht. Në Pej u mbajt një demonstratë fuqishme në nivelun e kërkesave për arsim, por qëllimin e vetëm për t'i treguar Serbisë dhe botës se ky popull do ta ndjek shembullin e Jasharajve dhe të Drenicës heroike. Rugova heroike shpallet zonë e lirë dhe në territorin e saj, duke zhvilluar njësitë e rregullat e ushtrisë shqiptare të Kosovës, duke e dhënë krahun më të fortë dhe më të fuqishëm Drenicës dhe pjesëve tjera të Kosovës, që ishin të përfshira në ofensivë të rënd të forcave armike. Është pra momenti me i përshtatshëm politik i çfaqjes hapur të ushtrisë shqiptare të Kosovës në Rugovë, moment ky që pati ndikim të jashtëzakonshëm psikologjik, jo vetëm në shqiptarët e Kosovës, por edhe në diasporë, apo saqërisht në rallët e njësive të ushtrisë shqiptare në Dugagjin e pjesë tjera të Kosovës. Veprimtaria ushtarake ushtrisë lirimtare të Kosovës në Rugovë ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të çmueshëm në shumë luftime që e zhvilluar në këtë zonë, e sidomos që nga organizimi njësive të para në fshatin Pepaj, shtupeqi madh, shtupeqi vogël, në fshatin Koshutan dhe Bob. Qipjestar! Qipjestar! Ju shtrisë shkrimtare të Kosovë! Ju shtrisë shkrimtare të Kosovë! Betohen! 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 Vullneti njerëzve për liri ishte i pandryllshëm. Për ushtrinë shqirimtare të Kosovës ishte i rëndësishëm krijimi i zonave të lira. Viset malore, geografikisht më vështirë të pushtueshme prej forcave të komsorisë armikut, siç ishte Rugova, ishin llogaritur edhe si baza të rëndësishme ushtarake dhe rrugë potenciale të furnizimit të UÇK-s me logjistik. Prandaj Serbia ndërmori ofanzivën vazhdim për të prerë arteriet kryesore që lidhnin zemrën e Kosovës me Shqipërinë. Pa përfshirë asnjëherë, të luftoj, të luftoj, për të mbrojtur, për të mbrojtur, interesat e shajta të bëjmë. Interesat e shajta të bëjmë. Pa ta fatin që Selman Laçin ta njohë që nga vitet e 90-ta, do më thonë edhe aktiviteti i ti, si ashtu politik, edhe në shoqatat e ndryshme jo qeveritare, dhe se fundi është edhe në organizimin e ushtrisë shlirimtare ka qenë mos të ndoshta dhe në shumë të në rasteve një ndër promotorët më të rëndësishëm mos të aktivistët më të dalluar të treve së Rugovës. Patan derë dhe rasta njo që nga koha e studimeve, në më thonë pas viteve të 90-ta, në Prishtinë. Ishim raste që diskutoheshin pikërisht edhe për këtë çështje, domethënë që e pati si synim Besniku gjatë tërë kohës, domethënë që flitej për edhe ashtu në rrethonat që ishim të okupuar, gjatë tërë kohës ka qenë aktiv për një qëllim të caktuar, domethënë deri në kohën e rënjes së tij. Komandant
e bardhi Selmanin, sepse ashtu edhe ja dha epitetin e vetë vetës, sepse përputhej me atë filmin që në ngjarjet në kaluar me atë flakën e maleve, sepse i përputhej vazhdimisht. Personalisht ka qenë njëri shumë i zjartë dhe do me thonë supersticios, i qëndrushëm vazhdimisht për ballë sfidave që janë paraqitë. Epiteti ti si komandant bardhi, do me thonë, ju ka përshtot karakterit të ti, karakterit të cilit ka qenë vazhdimisht i pathyshëm, i angazhuar dhe në çdo moment, në çdo rast ka të bëtë pa mundshme që të arrijet ai qëllimi ynë, do me thonë, që e kemi synuar. Po jemi tashkë ka ekzistuar një shkollë, shkolla fillore me fshatit Bebaj, ku me 20 qershor vitit 1998 kemi formuar shtabin e ushtrisë shëndetare të fshatit Bebaj. Dhe me 20 qershor jam caktuar si komandant i shtabit të fshatit Bebaj, ku në bashkëpunim domthonë me Selma Lajqin, Besnikun, tash dëshmor, Ramushin, Gjavitin. Tu do më thëtë qenë në këtë pjesën këtu, është depoja. Depoja dhe ushim për furnizim brigadës, dhe më nivel brigadës, ka shuar, ku depojës ka qenë Agja i, dhe më thënë, Rama Liloqi, i cilë është dëshmor. Ofanziva e shtatorit në rrafshet e Dugagjinit shkaktoi zhvendosjen e mira njerëzve, për të cilët kepi i shpresës së mirë ishte Rugova. Po ashtu edhe lëvizjet e ushtrisë lirimtare të Kosovës ishin drejtuar ka Rugova, ku vepronin njësit të rregullta që nga muaj qershor, edhe pse ofanziva ishte ndërmarr edhe kundër këtyre njësiteve me sulme mbi popullatën civile në shtupeq të madh,
me që rast pati të plagosur edhe të zënë peng burra, gra e fëmijë. Shtabi rajonal i Rrugovës i ristrukturuar në Drelaj më 26 gusht 1998 për shkak se shumica ushtarve dhe eprorve ishin në Shqipëri për të marrë konvojin më të nevojshëm të armatimit, arriti të ruaj territorin të lirë dhe kanalin e furnizimit të siguruar. Mbi supet e dëshmorve Selman Ram, Ramush Gjavit e Latif Lajqi, Sokol Nikqi, Esat Bëlajoli, Mustaf Lajqi, Tane Husaj e Arni Halilaj dhe bashkëluftëtarve të tyre mbeti barë rënd përgatitja për përballimin e ofanzivave. Për atë kohë sa kemi qëndrue, ka qenë një organizim shumë i mirë edhe Rrugovas si njerëz me shumici kanë prit popullatin e Rrafsh Dugazinit, kanë përcjell njerëz plagosur, ju kanë arë nëndime gjera ushtimore dhe shmbathje e tjera, dhe për atëherë edhe tash do t'i falenderojmë jone po gjithë për mi pritin e tyre dhe për qëndresin e tyre, do të thotë, komtare. Në këtë pjesë ka nërë dhe shumë zhvendosën, përshkak se u konë Lugina dhe masi si fshat, Lagje, Bërdynaj, jemi konë shumë afër Bjeshkës, kështu që siguria u konë ma e ma dhe knina. Kështu që gjithat populatë që është vendosë, që është ku për Malzia, po ma largë, dëmonë kanë kalu për mes kësaj Lugine, dëmonë. Pe rrugës tonë edhe nërë kësaj rrugë, kështu që kanë vazhdu për pjetë dëmonë dhe rinë Bjeshkë. Ne kemi vendosur të riorganizohemi në kuadër të shtabit rrugës me insistimin e Selman Lajqit. Aty kem gjetë një organizim, mund thëmë një organizim me shtabit lokale. Për të arrujtë organizimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, rrugëtimi maj mirë ishte që te kalohi prej zonës operative të Dugazinit në rajonin e Rrugovës, ku në Rrugov ishin të organizuar dhe ekziston të një organizim i mirë dhe ishte si zonë e lirë në atë kohë. Selman Lajqi ish një burë që tipik i përngjajke rrugovasve të parë që kanë bërë luftrat që kënohen edhe në Kongë dhe ekziston historia e tyre. Ish e pa mujtën ta marim lajmen që besniku, po edhe besniku ish ashtu, bash do të thot me gjithë Selmanin, mirë po Selmani i kishë të gjona veçanta diçka ish. Rrëtë sakrificës sublime të dëshmurëve të kombit nga regjoni Rrugovës e kam të detajuar me Besnik Lajqi kur kemi hyrë në zonën kufitare. Besniku ka pritur knatësinë më të madhe kur unë kam vendosur që të hynë në Kosovë së bashku me Salihun dhe moshtarët e tjerë. Një detaj tjetër i rëndësishëm se veçantë për mua është momenti kur kemi bërë shpërndarje në armëve në Pepaj dhe më kujtohet kur dëshmori Gjavit Lajqi komunikonte me armën ashtu siç komunikon njeriu me njeriu. E përqafte dhe fliste me të ashtu siç ka hire të trimave. Shtobi u qekes në kuta me o vendosën. Aty o konë Selmo Lajqi, o konë Sali Lajqi, o konë ky pej Dugajive pjarruje. Smajt, hajdori, edhe në konë një ujkan një këci pej Bëllëgjovit, që atë jau ku balshua kuvën, unë e ropti ku pa morë, që në rëzloj, vetë kom nej që aty. Shku për armatim dhe kautelozën kur Sali u plagos, a i si gjdo herë
në ujtë e kratë, edhe mas disa u të hështë e imrami. Dhe të seket për kraja, dikur më vëndë të bëhen bashkëtarë tanë, Ibrahim Nikshit, Nasir Salijaj, Ibrahim Dreshi, të cilët përposin e përkrashëm financiarisht në dërgoshin mjete, armatim, 12.700 snajper për herë parë në kanal 5 vitësve, ata ishin se bashku me ne, konkretisht, Ibrahim Nikshi se bashku me ne, atëherë kur me 7 kohë armatim, kishim filluar të ishim njës për të hyrë në rëgu, aty ku plagosa unë se bashku me tre bashkëftarë tjerë, si pa roja saj kolonë. Ibrahimi dhe të tregon të këtë shmiri shumë të malë për të hyrë në Kosovë, a i dhe të mërë të pjesën në bitenë e Kosharës. Ofenzivat sërbe të marsit dhe të prillit bënd që ushtria shqirimtare Kosovës të ngrisë të nivelin ushtarak dhe mbrojtës dhe të ndërmirë të aksionet të një pasnjëshme që ta huton të armikun. Në Rugov, forcat sërbe umbajtën mbërthyra për teritorin e Rugovës gjatë tërë kohës. Bryka e Rugovës ishte e pa dëpërtuashme nga ushtria sërbe, synimi siles ishte ta dhëntën në kontrol teritorin që mund të lidhte me malin e zi për i kësaj anë. Emën e brigadës e vu me qëllim për të mbrojtu krenarin e kësaj krahine, për të mbrojtu krenarin e bemëve të mëdha të burave të kësaj krahine. Terroritur në brigadën 1936, me pat armët që kini mbajtu këtë 10 muaj e tutje, me pat i tovë bartja e 35 e tutje, dhe në fitim në Idiris, që është simbolin jonë dhe vetë masin aprin në i dalin tonë për shkërin kumëtarë. Me pat armët. Rast në Rozhaj, kur ka ardhë kamioni, edhe aty jem konë me dëshmorin Selmon Lajqi, edhe Maher Lajqi, edhe shumë djemë tjerë të ushtrisë lirimtarët Kosovës. Ky rast është shumë interesant se kamioni kur ka ardhë, ku ka duft, me mri nuk ka mujtë, se i kanë shitë edhe kamet mi disë rrugë. Edhe në atë ku, kur jem shkuna me shkarku, kamioni ka posë bunkere. Konë shumë probleme në zirë armadimin. Pasi që e në zirëm armadimin, i kem bajt me traktora edhe me ushtarë. Po kur nisi muzdrit, aty ka qenë shumë problem se me të nëvishune Selmoni edhe Mahiri. Edhe në ato ka pas shumë armatim, ka pas Sosa, ka pas Snajpera, ka pas Zola. Selmoni, pasi që unë edhe Mahiri ishim shumë tri, na murë edhe i nisim i bo armatimin gati. Mi mbush snajperkat edhe i qelke, zollat mi bo gati. Edhe na tha mu e Mahiri, tha mërë një që ka të muni me marë, edhe nisë në paranej, se unë nuk më i melonë këtë armatim këtu. Mu më duhet me dejë këtu bashkë me armatim, se nisën edhe shpija di unë konë aty, edhe ditëshin nga përdritare nga qëshin, edhe u dike që zdo moment të rrvish kanë marrë. Na nuk pranum në asti moment me Lonë Selmonin, se ishte edhe
shumë emocione na krijojnë ato momente. I tham që nuk lojmë na dy kur këtu, keme najtë bashkë me ty në moment ju në ardhë ushtria, ju në ardhë ofër 5-60 djemë me na limu. Edhe e kanë marë armatimin edhe e kemë qurë. Selmanin e kisha dhe daj, ishte shumë, ishte vullnet shumë matë. Armët e pare që i ndzurëm nga kamioni i vendosin në përpika sa pjestari ishim aty dhe zëllët cilit nga u drejtu ti e kje vendin aty, ti aty, ti aty. Punën bendim me disa shokë me zëvdet kënë mendin edhe dëshmorin Besnik Lajqi në qafë të qyqës ku ishim pozicionum edhe skuadra jon batalionit par edhe njësit i vëzhgus që komandoj nga dëshmori Besnik Lajqi. Unë në vendim që t'i sulmojmë forcat serbe në këtë pikën e quajtur kilometri 5 në grykën e rrugorës. Derisa në për frontet e luftës ku do në Kosovë luftoj pa undalur, në për zonat të lira kujtoj me nder heroizmi i komandantit legendar Adem Jasharit. Edhe në rrugov njësoj, derisa në drela i festohej në dugagjin Selmani krah për krah me shkelzen Haradinajn, që anë të frontet e luftës, kurse gryka i rrugovës gjemonten nga snajperi i Besnik Lajqit. Në 16 prill filluan të granatonin rrugoven dhe i përfshin në ofanziv fshatrat Novosel, Burnut, Lip, Radac, Jablanice më gjërë, kuran dëshmorët Hilmi Bërdynaj, Avdi Bërdynaj, Os Osaj, Shaqir Tahiraj, u vranë u masakruan edhe shumë civil dhe u zhvendos pothuajse e tërë popullatë. Un endroit où aller dans la vallée voisine de la Rugova où l'attend la prochaine bataille et probablement le prochain. L'UCK ici est en déroute. Elle a abandonné. Fshati jon, Kolen, Bralajt, për kohët luftës, kemi bashkunu, bashkunu me, për që kemë, kemi një mu, sa kemi mujt. Refugjat kemi një mu shumë, plagosni që ashtu, kemi bajtë alka. This is the road the Serb used all the time, and they are in that rocks. You see there? Mm-hmm. That are King Atas. Po ta ku më shku me mos snajperin në nas. Ba ba ba. Veç kanë ka put, po është zugu, apo mërë vesh. Do e mjeshi. Forcat sërbe u sulmuan për reshtur nga qafa i qyqës, nga njësia vëzhguse e brigades 136, të cilin e komandon të Besnik Lajqi, edhe nga gjitha pikat e grykës rrugovës, të cilat i kontrolon të batalioni i parë. Forcat ushtrake, policore dhe paramilitare sërbe, të gërsura nga humbjet që pësonin nga luftetarët e kësaj brigade, u vërsulën pamshirë shumë bi populatën e pambrojtur të pejës. Thank you.
kuadër të saj brigade, për pas në tyrave të veta luftarake, me sigurue atë teritorë si zonë të lirë dhe me rujtë si të këtilë, kanë ndihmu në gjitha veprime që janë lidhë me luftën, qoftë ardhjet teknikës, ardhjet e grupeve të luftarëve, qarkullim ose shkuarje për furnizim, po ashtu, ajo që o shprit që do të ndohë, kanë marrë dhe një përgjësi të ronë, një moment caktum shumë të shtirë të luftës, prilim në atë nënë, nxjerim prej zonës luftës, të shumë luftarëve të plagum, disa për cilëve rëndët paleveshëm. Ka pas shumë djemë zëtë, brigada 136 rrugova, dhe një udheqje që ka bo një komandim sinqert në daj luftës. Vesh kjo kush kësip? Sa ashtu në? Kjo kush kësip? Se shka u vesh që ta pe lyp, dhe me thonë, duhet mi u këndërvu me të mas me qfara jyp, sa i me të me dhunë, a kje pa, që ka poni, i pjeki, i djeki, i vrau, ju ka gjini, drenisa, shumë ka vram, edhe shumë shpia jonë të rënume, e shumë katune jonë bo me rapsh, nuk e në mene që shtu valëno. Se ljufta dasma pa mishe dhe ljufta pa dhe shka. Sa shtu no? Gjithmon o kjenë që shtu? Ola, ola! Na me dek se me dik. Po, bilet po, ashtu si duhet, si na ka hije, që ashtu. E mo mi me dek, me ftyr se me dek pa ftyr. Selmon Lajqi ishte zëdhenës i brigadës 136, për Selmoni kishte diçka të veçantë. Ai kishte trashëgimin e trimave të rrugoves të dajve të ti, të Demi Sufit dhe të Rejt Gjabdis. Të Selmoni dalohi trimria, gatishmëria, sakrifica, forca mendore dhe intelektuale dhe gjykimi i drejt në raste më të vështira ku kishin në konfrontim me armikun. Duhet përmend veçanërisht disa aksione të cilat në kryetës e cilave ishte Selmoni, aksione që i kreju me mjaft sukses. Ishte Selmon Lajqi, luftetar besnik i lëvizjes kombëtare, që me përkesën e komandantit Ramush Haradinaj, në fund të muajt mars 99, vije në Shqipon të Dushkajës për të bërë për cilën e mëse 42 luftetarëve të plagosur, që ishin të palëvizshëm, duke kaluar në për rajonet e kontroluar nga forcat serbe për në Rugovë, të cilët me sukses i deportoj në Shqipëri, ndërsa vet ishte vetuar se për të gjallë nuk i lëshon pozicionet e luftës. Komandanti i shtabit operativ Ramush Haradinaj nga ka prit me nërime ushtarake. Kështu që pa pushuar fare, kemi shkuar në vijën e frontit në fshatin Gergoc ku lype i përforcime urgjente. Dhe atje kemi rezistuar gjatë gjithë ditës deri në mbrëmje vonë, ku përleshet ishin thuja ball për ball me forcat serbe. Në mbrëmje është marrë vendim që të tërhiqeshin të plagosurit. Dhe komandanti Ramush Haradinaj në bisedë me Selmonin dhe Ujkanin kanë vendosë që të tërhiqemin me të plagosurit për në lugun e Drinit dhe mandej në Rugovë. Thank you.
qëllimi i krijimit të grupeve ose njësive të vogla në këtë zonë ka qenë edhe për faktin se kjo zonë është në kufi me malin e zi dhe është e lidhur me grykën e zhlepit nga e cila është furnizuar edhe ushtria me qoftë me armatime për qoftë edhe me njerëzit të cilët kanë ardhur për të bërë masakra në region. Tani njerëzit kryesor të cilët kanë pasur për obligim ose të cilët ju kanë besuar janë të shumt, por fillimisht i kam drejtuar tek Alil Brahimaj, Ramiz Brahimaj, Niman Brahimaj, me të cilët kom pas biseda dhe më herë, dhe pas taj shtrirë është bërë dhe më e madhe tek të tjerët. O Sosaj, i lindër këtu në këtë pjesë, në këtë kullë këtu, ishte edhe pjestar i ushtrisë qëllimtarë të Kosovës, një djalë guzimtar që u përballue me forcat serbe me 12 prill. Ndimin e më të madhe që kemi bënë, sikur në plagosën, sikur në transferimin ose bartjet e plagosëve, si në përcjelljen e këtyne, e ushtarve dhe më thonë, kontributi i pamuhushëm ka qenë i dëshmorit Hilmi për dynaj, si dhe Avdi për dynaj i cili u merë sistematikisht me të plagosit pasi që i vetëm ishte mjek. Një tre gjoshi e ka urnu një kompani, cilin ka qenë edhe atje ishë komandant Vlaju Misat Tahiraj. Kanë kalu këtu me mija ushtarë, me mija për kretë rafshit duka gjinë. Mas shumë ti kanë ardhë për brigas 136 rrugova. Jemë që në ona shti është mi bërësit, jemë me trima, në arkun bora dhe këtu, me dhe këte në 35 kg të shpinë. Në të ditë për papu shumë. Kanë prua armatimin të, kanë qërku, në në ekipa tjetër, e kënë që për vëgjantë. Qëllimi i organizimit për regionën e rrugovës ka pas të veçantë. Qëllimi ka qenë që zonë regionën e rrugovës të shëndrohet në një bazë stërvitore, ku dhe të përgatitëshim dhe të kalitëshim rëgrut të ri, me qëllim që të kalojnë në regionët dhe të shpërndarë në regionët tjera. Me 8, 9 dhe 12 prill sulmoj me të gjitha armët njësitë tona ku vepronin. Në altarin e Liris, a ditë bje, komandant i togut 4 të brigades 133 Shashir Tahiraj, i cili artin luftarak e mësoj në Akademinë Ushtarake dhe ato e vuri në shërbim të Adhdheut për të mbrojtur Adhdheut. Betejat kryesore të brigadës 136 rrugova u zhvilluan në qafte Hajdis, në qafte Broqit dhe në qafte Qyqës. Forcat e shumta serbe kishin sulmuar në pozicionet të qafës të Hajdis, ku ne atë pikë kishim vetëm 7 ushtarë të njësiti të fshatit Pepaj. Por në datën 18, njësiti veshguës i fshatit Pepaj do të hastin e forcat serbe mune kufirin administrativ me zmalit e zi dhe Kosovës. Me sraz do të plagosej polici ushtarak Gjavit Lajqi, rezistenca e tia është e pashoq. Dhe do të përndaloshin vetëm 7 ushtate, ati njësili do të përndalonin lepëtimin e forcëve serbe në fshatin Pepaj, që me ndonin të ndanin rrugovën e dysh. Të nesëmen në menxezën e 9 prillit, një pjesë e komandës dhe një pjesë të ushtave të brigadës 133, që këshin sielu të plagosur në kuadrët e zonës të përgjësisë të brigadës 136 dhe të dalin në pozicionet për të ndihmuar njësitit të fshatit Pepaj. Besnik Lajqi ishte komandant njësitit veshgus që pa tundshëm veproj në mbrojtën e pozicioneve të brigadës. Në atë menxez, se bashku me disa pjesëtarë të komandës do të pozicionohej afër kufirit administrativ. Luftimet do të zhvilloheshin deri në atë tre. Besniku dhe të plagosej, dikur e thore s'non, dhe të qëndron të aty rrës 2 orë i plagosur, duke në mosu tërheshën nga pozicionet, me zjerë zjarën që e pati të mbështetur nga shokët të tjerë, nuk pati mundësi të tërhiqej dhe të bindë të herë e kishtë.
Në të njëjtën periud, në pjesën e epëme të qafës të Hajdës, Ramon Shlajqi, polis ushtarak i brigadës 186, rrugove në përpjekin në krajnë e majtët për të tërjekur besnikun do të bje dëshmojë. Zalansi brigadës Selman Lajqi, në të njëjtën periud, me një grup të komandës, do të tenton të tërheqë të Ramushin në pozicionin gjatë tërheqës të Ramushit, dhe ku do të vinin edhe 5 ushtarë të tjerë në ndihmë, do të goditen me një minë troblonike, se së luftime të zhvilloheshin në 10 metra të afërsisë, dhe të debien të edhe i dëshmarë. Kemi qenë të pathyshim aty, edhe pse na kishte ra besniku, kishte ra Ramushi atje, kemi tërhek Ramushin, kemi pas mësi që ta tërhekim, kemi tërhek një pozicion pak më mrapa, që mos të rrezikojmë, se nëse rrezikohet aty që të bëjmë një tërhekje më mrapa, mos na mbes aty. Ne kemi tërhequr një 200 metra më pas dhe kemi vazhduar prapë me luftime, domethënë. Jemi kthyer në pozicion, e kemi mbajtur atë pozicionin deri rreth orës 14. Ne kemi qenë diku 30 veta në brenda në stan, në moment tani dëshmori Kobit Besnik Lajqi ka thonë sa le prit disa të pini çaj se unë jo që du më shku deri në hall, po unë du më shku deri në jo, du me kalu dhe rëzronë, sepse dhe edhe ato janë truje të në shqiptarë. Edhe pas disa minuta, nuk disa minuta, ata ka janë nisë. Pa pritma, s'kem dëquar një krizë. Ajo ishte kalibrit të masë. Po si pas mendimit tonë, ajo ishë snajper. Do të thotë ke marrë disa pozicione ne për momentin aty, po rritëm të kuptojmë se aty ishte qëlluar Besnik Lajqi. Pas disa minutave, mund të them, jenë njërë rafale të automatikut, ku na ndërrum, do të thotë ndërrum pozitën e pozicionit, kalum në disa pozita që të rrisim i vrejt në pozicionet serbe të cilat ishin vendosur 2 net apo 3 më parë. Një fëtëtori afrë meje, fillimisht kom mendu që kanë zonë pozicion, po shumë shpejt e kom vrejt që është i vra. S'kom guzumu që u se gjatë beshrivit plumë bashkë. Mas shumë pa kohë ardhë Agja Selman e ka bërë të hekin, e Ramushit dhe të rruga. Ja kem njësë me marrua të farë lesën, edhe kure duhe marrua lesën në momentin e fundit, s'kem pasë që edhe herë me marrua, kur ka thonë se moni, shunje, ka fishtu diqka, fjumë pej monjes, edhe na kem dëgjuar, pesh ku ka kërsi piju, s'kur në gjuhën për havaj, për qilë, që ashtu, ka thonë se moni, diqka njësë dhe diqka ka njët, në atë moment, se moni është që aty o jetë, në atjertë, dikushën konë, dikushën dorim, që agosë. E di që një pjesë prej nesh që kemi qenë të angazhu kuadrën të brigadës 136 rrugova, e cila 90% ose 95% ka qenë e përbomër prej djemëve të fshatrave të rrugovës. Në ofenzive që ka ndohë në fshatrat të rrugovës, ne në asnjë pozicion i cili ka qenë i rreziku, edhe pse një pjesë prej nesh kemi qenë në hierarkinë komanduse të brigadës, nuk jemi angazhu prej tyre që t'jemi sfidu në pozicionet cilat nuk kanë qenë asë mirë të njohëra nga nesë, si kur ishin njohëra nga ushtarët e vendasë, dhe më thonë, nga ata që ishin aty. Dhe më thonë një farë formë dhe momentet kur qmimi ka qenë një jeta, ne kemi qenë të rujtun prej bashkëluftetarëve tonë, me arsytimin se nuk e njohim terrenin. Dhe më thonë kanë pranu për vete që vdesin vetë, dhe ne mos jemi në pozicionet e para. Kujtohet si sot që nëmën një gjoj e tjilë, do vëllon karo edhe dëshmuri Selman Lajqi. Ata
komanda e brigadës 136 rrugova ka qenë vit e parë të frontit. Që jenë vra në pushkë ndorë, bykë e gryka me ta jenë vra që a përëndet aty. Edhe ne kanë pështua krejt ne qka jem konë në dvend refugjate, qka jem konë zotje që ata ne kanë pështua nese dënve në këshin konë, hinjim punë në këshin gjithë, në gjazë në këshin gjithë. A ditë edhe Ramizi duke shku mu bashkue me kushtarët e brigada 136 vritet në qafë të hajlës. Se a ditë forcat serbe patën ofenzivë në rrugovë, përgjësi edhe në qafë të hajlës. Gjatë kësaj beteje bataloni i tretë që kishte dërguar ushtarët në përforcim Aslan Nikshin, Faton Nikshin dhe Rifat Shalin, i kishte dërguar në përforcim batalionit e dytë, batalionit e dytë me urën të komandantit Ramiz Lajçit, do të dërgoj këta tre ushtarë dhe Florim Lajçin në përforcim të qafës së Broçit, duke marrë mua në këtë vend Aslani, Fatoni dhe Rifati dhe Florimi që ishte me ta do të hasnë në forca serbe të gjithë të cilët ishin pozicionuar para se të vinin këta, pas luftimeve që të zhvilloheshin. Dëshmojët Aslan Nikshi, Faton Nikshi dhe Rifat Shala dhe të bijen dëshmojën mu në këtë vend, kurse ushtari Florim Lajçi do të plagosën dhe me ndihmën e njësit të divrezan do të tërhiqen. Njësit të divrezan në krye me Mahir Lajçin do të i parandalon të hyrje me forcave sërbën në shtëpesht të malë. Aje njëri asë një herë nuk u da nga 12.7 do të nga pushkëmitri Zeren dhe do të shkakton të armiku domet të mëdha. Me betejën e tij do të mundsohet që popullatës të pesit mall dhe rrugoves të tërhiqen nga ky fshat. Shokët mit, Aslani, Fatoni dhe Rifati, unë jam plagos me tri plagë në trup, jam tërhek mrapa, e mas një kohë qtenave, si jem gjujt me shki, jem i kem pas tre shokë mrapa dhe jem taku me ta, më kanë dimu për mu tërhek. Për shkit i shishim të arë për mes një lukit edhe i kem lonë me hinë luk. Kur i kem lonë me hinë luk, ma erë Lajçi, komandant rrugova, ka qenë golinar. Edhe shumë është arë tjerë që jem rëndis, natë kohë e kem dhez, pasi ju një shkinë luk. Konë qatë qafërsia, sa që i kem bërdorë edhe bombet e dorës, granatat e dorës, ka zxatë. Shumë, aty kanë ratë dëshmorë Fatoni, Aslani edhe Rifati. Pas një kuaj i ke marë, i ke më vërosë, edhe ata djenë. Mënoj që u konë një pej luftav që nuk ka marru kërë. E kemë fillu një luftë, ka qenë shumë e pa barabartë, ishim shumë pak luftetarë, por ishte pozicionet e mira dhe kemë shkaktu do me bukurët mira të palë sërbë. Mirishtë, forca të ujnë e madhe numërike ka arrit që të nga shpërthejnë. Mirë po, e kem një e kem vazhdu. Qëlimi ka qenë që të pëngojmë avancimin e tyre për një kohë, sepse kem qenë të vedishëm që s'mund të pëngojmë tërsisht. Desa, mos në vinë përforcimet nga shtobi, në atë kohë që ishën edhe ashtë të numërike shumë të pak këta. Në këtë kohë, këtë rast, ka qenë një për i beteja ndoshta jo më vendimtarët, po një bëtej shumë e fuqishme, shumë e shpejt, shumë e rrept e zhvilluar, e cila nuk ka gjatë shumë, por ka pas një domethënie shumë të madhe. Kemë arrit që përmes një luftimi tillë të shpëtojmë komplet një njësi që kishim në qafën e qyqes, të cilët rrezikoheshin, të bllokoheshin prej tri anëve,
tri drejtime të cilat ishin si pikë shenjese dhe piksionim i forcave serbe. Këtë vend, ka të ditë para se të binte edhe kishë besnik, me besnik Lajqin, jemi ndarë për herë të fundit. Ai ishte komandant i një siti tonë, ndërsa mua më ka urdëruar që me çdo kusht të ruaj ushtarët, nëse dikush duhet të vritet, atëherë ai i pari është ai komandanti. Dhe pasi është larguar disa meta, është kthyer përsëri dhe më ka përsërit edhe një herë këtë amanet të fundit. Aty jemi ndarë dhe ai përshka që operative ka shkuar në frontin e qafës e hajlës, ku bie herëkisht në luftime me forcat serbe. Më i pari se në Mobeka, e zetës ka pas ma vetë qashtu, vjetë me paket me kra. E omet të dhe në qafës hajlës, e omet Rëmushi Nizit, e omet Zaviti Salis Majlit, e omet ovarrua vlau, gjali vlau Tam Sadiku, e ovarrua gjali Sadria Zemit, e jo në varruar edhe doja bagji, pa ty me një dhja emnin vesh një zdisa aty. Musa dhe a isha zote që këto pas mosë kollan. Edhe a i gati majpari më sa po met. Edhe a jo met që aty në qaptë hajtë, vesh. Gjash, pëpici mu, gjash. Po, vallohi. Plagosit kërkojshin një tratman shumë të manë, pra ndaj ishin detyruar që një pjesë të tyre të largohen dhe t'i qesim jashtë kufinit dhe t'i dërgojmë në Shqipëri. Di që ka qenë një dimen shumë i ashtë, për thëmë, një aco bora ka qenë te për e madhe dhe përbajtur plagosërit me ato kushte të vështira, ishte një pun te për e rangë. Në atë periud në vje urlë nga shtavi përgjishëm dhe nga zonë operative të gazinit, që të plagosërit, në spitalin ushtarak që gjinit në rëgohë, që ishin rrët 20 të plagosërit, që duhet i dërgojnë për Shqipërije. Në atë moment në rëgohë, në shtab, kishim oficer të daluar, si në e Malokën, si në Zrejnë, në Krim Qelen, dhe aram në këndështim që nuk është të nevojshme të rizikojmë në 100% të teritorit të lirë të brigadës për të dërguar të plagosin për Shqipëri dhe që nuk është e mundur që forcat serbe të deportojnë të gjitha pikat ku ne i mbanim, por pasi që spitali ushtarak në rrugë nuk ishte aparat anestezioni për të zhvilluar disa operacione të komplikuara, disa të plagosin mjaft në gjendje të vështirë, me gjitha kundishtimeve tonë, dhe pas konsultime me provër për kasë që ishin në zonë e përgjithsisë të brigadës, vendosëm të zbatojmë urën e marë nga komandanti zonës operative të gazinit Ramush Shahadine dhe nga shefi shtabit, nga shefi operativës të shtabit të përgjithsisë Besim Zurapi. Ka qenë një goditje e madhe, sepse nga ditë nga kanë ra dëshmorë, ushtarët ma daluat e jo vetëm të brigadën në 36 rrugua, për të ushtrisë lintarët Kosovës. Rukëtimi për shqimi ka qenë shumë e vështirë sepse jemi ndarë nga shokët, dajet dhe cilët kemi qenë për kratyre në luftime dhe cilët ka rëndë dëshmorë, ka qenë shumë e vështirë që ne të njësën për shqipni dhe ata të ilojmë këtu. Unë për personalisht për vetë edhe u i ka njësit, disa për ne e ponë edhe u i ka njësit nuk kemë desht të largohëm kusësi, por komandant e brigadës 26 rrugova u kujtuat ai rasti kër ka në cirë kaloshin dhe ka drituar në mes dritim timin dhe atrikanit, ose kënjës ose dhu me kom johëro. Betyja për shpëtimin e të plagosërve filloj me 3 prill të vitit 1999, kërkoj një sakrific mbi njërzore nga luftetarë të ushtrisë qintarë të Kosovës, ku shtoj edhe numrit plagosërve. Aktivizoj një efektiv prej 220 luftetarësh për përcjellin të plagosërve nga rrugova deri matan kufirit. Kushtet ishë njërë zakonisht e fështira. Temperatura shumë të ulta, koha shumë e ftoft. Shtigje të pakalueshme
nga bora e madhe e bjergjëve në atë kohë deri në 2-3 metra. Mungesa e barave, ilaçeve, fushat e minuara përgjatë kufirit, granatimet në kufi. Angazhimi deri në 8 luftëtar për një të plagosur ishte edhe një sfidë shumë e vështirë për luftëtarët e kësaj brigade. Kalimi i kufirit u bë me 23 prill, ndërsa me 24 prill të gjithë të plagosurit u vendosën në spitalin ushtarak të Tropojës. Vlen të theksohet se edhe luftëtarët e tjerë u vendosën në përshtepit e Tropojanëve, ku gjetën një prihtje të ngrohtë vëllazërore. Shtabi i brigades 136, Rukova, krahas strukturave tjera, apo edhe sektorin për shëndetësi, i cili në fillim funksionante në nivelin e ambulancës lëvizëse në kuadrin të shtabit, duke në mbruar në mojnë dhe tyre në dimës komandatit për shëndetësi. Nevojat e mba shëndetësore që shfaqeshin ko pas ko kërkonin një qasje e përgjensime të madhe profesionale. Andaj shpesh nga është duar të kërkojmë dim ka koleket e grupit të mjekve nga PEA të cilët duke lutuar dhe duke rezikuar jetin e tyre vinin her pas her në uboqet që të nga ndodhin në dim. Ne jemi ndon nga komandanti brigades Sali Lajqi, i cili me një grup shumë simbolik luftetarve, edhe pse në Rugova balafaquaj me një ofenziv shumë të ranë. Në atë periull kishë ra Selman Lajqi, kishë ra Besnik Lajqi, kishë ra dëshmorë tirë të asaj zone. Dhe më thonë, ishte një lëkundje morale të gjithë e prurë dhe ushtarët, edhe pse nuk reflektohin kështu me njëni tjetër mirë, po me gjithat ishte një thymje madhe shpirtnore si të mësë ramja Selmanin dhe Besnik. Duke vëzhguar terrenin, jemi afruar pran trupit të dëshmorit Besnik Lajqi. Unë kam bërë një gjirim të shkurtër me kamerë, ku rreth trupit të dëshmorit vrej një numër i madh i gëzojave që janë si dëshmi për rezistencën e tij. Pastaj kemi bërë varrimin e tij. Organizuam unë Halil Adem Nikçi, Sami Çeku, Sokol Moriçi, Valdet Moriçi, djalë jam, djalë Hasretit e kom, Ismet Nikçi, Smal Moriçi, duolme në qaftë halë që lypë me Selmanin, po u teshme në Besnik Lajqin edhe e vërros me Besnikun, në qaftë halë që ty e gjithë me pra me dit, e vërros me bile vorën se zgudzojshim, vorën një abonë, djalë i em, Valdeti edhe Ismeti, në atjerë në duhe më rrujtë që sishim cigur pëj, në më thonë, forcave shkijeve, sishim cigur të e mbonë në Shaba Balin, Marre Micin, Sokol Muricin, edhe në qka ishim kona dhe atë ditë, duhet me e lypë me së Shaban, një Shaba Balia tha, 4 gua djalem, pra fërsisht ku janë të vrahëm, Selmani edhe Ramushi, ku kanë qenë, e gjetë ma ditë, Selmani në Ramushin, i vorros me aty ku mujtë me tutë, me droje. Lavdi u qofë të shpojë që rasë të vidi. Lavdi! Ne ma vruni një afrësi këtu, rrëth 300 metra. Kemi hasë në pritë, ku forëtë të sërbëshin konë të pozicionumë. Aty pranë rrugës, dhe shumë në afërsi jem taku me ta. Na kanë gjujt pa ndërpreje. Në atë rast është plagosur një ushtar imi Aslan Kastrati. Sokoli kështë ndëgju edhe për Selmanin dhe të tjerë që ishin vra nga forët e sërbe dhe kështë filluar të shkoj në drejtim të Rugovës për të tuar se që ka ndohë. Unë i dola për para e thash, ku pa shko se këllë, tha, ka vendos me shku ja i gjallë, ja i vdekur dhe në Rugovë, sepse kem dhe qukë për mes media, sepse atje jënë gabon luftime dhe jënë vra Selmani me disa shokë. Thank you.
nuk të shkojnë në punë. Lavdi! Lavdi! Në atë kohë, kur forca cepë ka një këtë pjesën këtu ka hajlës, Mija ka qenë ndërlis i joni i rrugovë të thot me anën i stogut, kur ka marrë resin kanë ra të shborë të rrugovë si Selmoni e tjerë do të thot. Selmoni ka qenë po dhe Bikitina. Selmoni ka qenë një burë taman, tipik rrugovas, një timi mirë, ku edhe u dëshmu në kohën e funit. Edhe kam mendu edhe personalisht për neve këtu shati Beca i kanë mendu se në kanë vla, që tu ka arë lajmi, edhe ka thonë se nuk do t'i la mi dhe. Kompanitë e brigadës 136 rrugova të mbetura në Bolopaq dhe Lip kryen veprimet veçanta luftarake në mbrojtje të territorit të mbetur si hapësire domosdoshme e lirë për ushtrinë shtrimtare të Kosovës dhe baze sigurt për popullatën e pambrojtur. Rivarimi i dëshmorëve të rënë në qafë të Hajles u bën më 28 gusht të vitit 1999 me ndërime të larta ushtarake në varrezat e vendlinjes në Pepaj. Po ashtu në të njëjtën periudhë u rivarrosën edhe dëshmorë të tjerë në Shtupeq të Madh, Novosel, Pej e tjerë. Selman Besnik Ramush Javit. Lufta juaj ishte luftë e rrugovës. Ishte luftë e Kosovës për lirinë e vetë. Ajo ishte luftë për zgjidhjen e çështjes sonë kombëtare. Lufta juaj është ndër hallkat e fundit të zinxhirit të përpjekjeve që nga lidhja shqiptare Prizren dhe Këndej. Ju këtë keni ditur mirë. Prandaj, ju e sakrifikuat jetën tuaj për këtë tokë, për këtë popull. Ju u bat simboli rrugovës së sotme dhe synim e ideal i brezave dashëm, shembull i sakrificës për liri. Jeta ishte luftë, e lufta u bë këngë, këngë për trimat e lirisë, shenje dashurisë e përjetëshme. Beni im, nëna sot ka dashtë më në tëmë, dashtë more tu birë, nga të katëranët e Kosovës, nëna të ndonë me ty, këngën e Selman Kadrisë. Hej me goj hapur, o kam veto sërbi, ija të të kubra, thonë Selman Kadria. Shaqir, Ramiz, Hilmi, Avdi, Os dhe Sherif, ju përfalet dheut, Novosellës, Podgurit gjer e gjatë, e sot e në mot, e mot për mot ne do të përkulimi para jush.
që 2000 vjet drini bardh i ujit arat e bugës me andrën e liris, drini bardh deri sot këndoj vetëm këngë lufte. Ju të gjithë i dini ato këngë, se ua mësoj ta Ilushi. Nuk është e letë të flasër për 22 martirë, në impresionin dhëmgjës dhe trishtimit, e të jesh i sakt, e të mos mbetesh bëgjri për se cilin individualisht e për të gjithë se bashku. Arë, kush, gati për fjarë! Këta janë pasarësit e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Këta janë bitar. Këto është gjaku i Selman Lajçit. Këto është gjaku i Besnikut. Këto është gjaku i Fatonit. Këto është gjaku i Adem Jazharit. Këto është gjaku i Fermila Drovçit. Këto është gjaku i Drenicës. Këto është gjaku i Lapit, i Golatut, i Hasit, i Rashit Dugazinit. Këto është gjaku i Glogjanit. Selman Lajçi, që në vete ka ngërthy një personalitet shumë dimensional. Selman Lajçi e ka pas ndërthurur në karakterin e ti disa karakteristika specifike që rrallë herë të ndonjë luftëtore e lirisë i kemi taku. Ka qenë me gradë shkencore njëri shumë i lartë, ka qenë për anmikun njëri shumë i të mërshëm, për ata cilët nuk e kanë përkra luftën qlirimtarë. Gjithashtu ka qenë i pa kompromis, ndërsa ka qenë një karakter krejt tjetër me bashkëluftëtar dhe me njerëz që i ka pasur për krah. Sot kur i kujtojmë dëshmorët si Selmanin, Besnikun dhe shumë të djemtë të tjerë, kujtojmë periudhat më të vështira të jetës së atyre njerëzve. Selmani ka qenë ideal i cili ka ardhur nga bota akademike, ka qenë njëri mjaft i shkulluar, Besniku ka qenë nga djemtë shumë të zgjuar, shumë të aftë, do thotë, e kjo strukturë nuk ka ardhur nga një strukturë të cilat nuk është e njohur, por ka ardhur nga një botë e njohur akademike, me njerëz të përgatitur profesionalisht, me njerëz të ngritur për idealin për shlirimin e Kosovës dhe për krijimin e shtetit të pambarë të Kosovës dhe për krijimin e një shoqërie demokratike të cilën sot po ekzekutojnë qytetarët e Kosovës. Ai knasi më të madhe që kishte kur vinte rasti e të konfrontoj me forcat armike. Shpesher, gjatë ndëgjimit të radiolidheve të ushtri slave, Besniku i ftonte në front forcat armike, sepse asnjë ditë nuk mund të mbetej pa rezistua, pa u konfrontuar me forcat armike. Unë si më i vjetri, thoja se në shtabë, në isha knasësi të rishëm, që asë prigoshin, asë pritojshin, veç kur dhe herë që e dyke puna aty ishin. Me Sadihin, me Selmonin, me shumë shok tjerë, me Besnik Lajçin, e shumë tjerë. Ne familjarëve na përket dhëndja, ndërsa populli shqiptar ju takon t'ja umban derin dhe mos të shkenë bi gjakun e tyre. E di se ju hynë hak me e vequ, por Selmani, Mahiri, Ramushi e shumë djemë tjerë kanë bo histori në emër brigasa, në emër luftës. Është shumë e vështirë ndoshta për pak kohë për shkruhet karakteri dhe personaliteti këtyne dy kolosëve për treve. Për treve në Rugovës. Arifa Sade ishte ushtari më i ri në brigadën. Tri herë kishte ardhur të rezistuar në brigadë dhe nuk e kishin rezistuar se ishte nën moshën 18-vjeçare. Se ishte urrë në shtarët të përgjithshëm që mos të rezistuar ushtarët më të rrisë në moshën 18-vjeçare. Të katërtën herë kur kishte ardhur të rezistuar me dëshirë të madhe, me dëshirë së fundit të flakë të bëhet ushtari ushtrisë shqiptare të Kosovës, kishte siguruar një uniformë, kishte dhe armën e vet, kishte marrë jashtë familjes, kishte marrë të shokë. Muri që kishtë registruar, vazhdimisht ka kujtuar dëshirën flakët e ti për të bërë ushtarë. Këta dëshëmorë trimat rrugove që ja falen e gjakun e tokë. Këta dëshëmorë e deshte në dhëllë, vetëm e dashuri,
i prin luftës dhe e bën atë vetëm me guxim. Rrugtuan jetë vetëm me vetdijen e lirisë. Ata janë liria vet. Ata janë përjetësia.